Domthon për vlerës për me marrë shpërblimin që kena ardhur në xhumo, edhe me të nxjerr xhumo e plot, duhet me ardhur pak më herët. Për çdo xhumo janë 2 melaqe të dera e xhamis, edhe i shkruajnë, i shenojnë, domthon bile edhe prej sabahit ja fillojnë ditën e xhumo. Se në shtetet arabe ka xhamat që nuk shkon e fal sabahin edhe nuk shkon në shtëpi hiç. E pret xhumon në xhami, e fal xhumon, atë shkon te shtëpia. E fillojnë domthon me laqet prej sabahit me i shenu ata që vinë në xhumo me fal xhumon. Deri kur? Deri sa të hyp imami në hutbe. Edhe me laqet e mshelin librin edhe hungjin edhe nigojnë hutben, bile edhe ma mirë se xhamati. E nigojnë hutben çka po flet imami. Prej sunetit është mund kthy ka imami edhe me nigu hutben. Domthon, nëse vanohet, normal i fal 2 rekat të hiatul mezit edhe hunxhet. Po vlerën e ka, vlerën nuk e ka plotësume, e ka humb vlerën e xhumos, mirë po i nxjehet inshallah edhe e fal zbashku xhumon bashkë me ne, mirë po atë vlerën që duhet me pas e ka humb. Po ashtu vllazni, prej vlerës është pejgamberi Islam thot, ai kush pastrohet, parfimoset nëse ka parfim, që sa mirë ka shpjeguar pejgamberi Islam, nëse ka parfim, thot parfimoset, merr abdest, vjen në kom, në xhami, jo me kerr. Se na që kemi 5 minuta, 10 minuta kemi me zidin larg, mirë po prituem me ardh, me morë se vapet, edhe hypim kerrit edhe vim me kerr. A pejgamberi Islam në kom ka thonë kush vjen. Pse? Çdo hap lloj dashun që ti e bën derisa ke ardhur ty në xhami mu fal, e kesh problem. Për çdo hap e kesh problem, e çka kesh problem për çdo hap që ki bën me ardh në kom. Thot pejgamberi Islam, sukur me fal 1 vjet namaz nafile, namaz nate e me inu. Shpërblimin e ka sukur me pas fal namaz nate 1 vjet rregullisht edhe me inu 1 vjet rregullisht. Domthon qysh ai që merr abdest apo e pastrohet krejt, merr domthon gusl, parfimoset, i lën dhëm, vjen kom, vjen ma heret, i fal recate sa mundet. Fal recate sa mundet, domthon 2, 4, 6 derisa hyp imami në hutbe, mundet me fal ka domthon recate, domthon nafile. Thot edhe hunxhet e nuk i pengon kërkuina, shukat, nuk fol me kërkon, thot e ka shpërblimin sukur me pas fal namaz nate 1 vjet edhe me pas inu 1 vjet. Domthon, na që kemi ardhur me fal xhumon, bilet munohem me avit domthon, me plotsu këtu kushte, këtu sunete, edhe me marrë shpërblimin e xhumos ashtu që duhet, ashtu që lypet për neve. Domthon, dhe thot pejgamberi Islam, kush domthon vjen heret në ditën e xhumo dhe nuk i ka përcen xhamatin, hunxhet aty ku ka vlenin e shlir, i fal 2 recate domthon tetul mesjid, thot edhe e fal xhumon, thot e ka shpërblimin prej xhumos deri në xhumon tjetër, i falin gjunat e vogla që i ka bë, edhe 3 ditë kanë thonë dietarët më shumë. Pse edhe 3 ditë më shumë domthon? Prej xhumos deri në xhumon falin gjunahet 7 ditë. E pse edhe 3 ditë tjera më shumë? Pse, sikur që thash, Allahu subhanahu wa taala kur e bësh një vepër të mirë, ta kthen prej 10-shit e den 700. Te Allahu nuk ka një me ta kthy, një që bëhet mirë, një me ta kthy. Allahu ta kthen 10, prej 10-shit e përpjet. Për ata kanë thonë dietarët, prej xhumos deri në xhumo edhe plus 3 ditë, 10 ditë. 10 ditë Allahu ta kthen me 10 ditë. Edhe 3 ditë domthon i ki rezervë. Prej xhumos deri në xhumo shlyen gjunahet e vogla, edhe 3 ditë i ki rezervë. Subhanallah.